Mirë, janë luajtur gjatë të mbrëmjes së djeshme dhe ndeshjet e Champions. City ka fituar me Copenhagenin 3-1, Real Leipzig 1-1. Ledio Enrico janë me mua në studio, por përpara se fillojmë të flasim për këtë, shohim pak çfarë kanë parashikuar ata dje. Nisim me ty, City Copenhagen. Si mendon se do? Madrid Leipzig 3-1. Enrico. Tek Reali 3-0, City nuk pe logaris fare si ndeshje. 5-0, ja, po, okay, po e themi. Po, mos më cunu ke logaris, për disa luet duhet a logarisesh. Ok, unë gjykoj që City një gol do të apsoj, nuk e di se sa mund të shënoj 4 apo 5, ndërsa Reali Madridit do jetë ndeshje edhe ajo me gola, gjykoj që mund dalë 4-2 për Reali Madridit. Mirë. Vetëm një gjë që keni gjetë që Leipzig do shënonte, të gjithë keni qenë. Jo, unë nuk e gjeta. Jo, ti nuk e gjeta. Edhe për shënimin e Copenhagenit, në fakt e gjeta këtë pjesë, po gjithsesi na keni bërë pak me hile, sepse një ditë më përpara po të shikoje parashikimet, unë isha në kokë me të dyja bashkë me rezultatet, me të dyja ndeshje. Do japim nesër ato të. Për të ndalur të ndeshjet e mbrëmshme deri diku. Ajo që bëri më shumë përshtypje ishte barazimi Leipzig me Realin e Madridit, edhe pse mendohej që Reali do ta kishte pak më thjesht se ç'pam në fushën e lojës, një ekip i cili mu duk sikur nuk u impenjua dhe aq maksimalisht sa duhet në fushën e blerët, edhe mund të shkonte edhe me një rezultat surpriz, le të themi, mund të shkonte edhe me shtesa si ndeshje, pasi Leipzig i kishte shanset për të shënuar. Madje edhe kur pësoi gol, barazoi shumë shpejt edhe i dha kohë vetes, apo le të themi, shpresë vetes deri në fund të 90 minutave për ta çuar rezultatin në një barazim të dyja ndeshjeve dhe në një shtesë 30 minutësh që mund të përfundonte edhe me penalti, por ky është futbolli Esmeralda. Reali Madridit mbetet Reali Madridit edhe në ditën e jotë sa i arrin të marrë ato rezultate që i duhen për të kualifikuar, por unë do ndalesha pak, le të themi, një copës së ndeshjes së parë kushtëzoi të gjithë këtë përballje të dyfisht midis Realit edhe Leipzigut. Një gol i anulluar në mënyrë të padrejtë ndaj Leipzigut e çoi Realin në një fazë tjetër, pra në 8 më të mirat e Europës. Ndërsa Manchester City nuk ka histori. Po pra, parë ndeshjen e djeshme që luaj edhe në Madrid, tregon që kur vjen me një rezultat komod nga ndeshja e parë, me një fitore në fushën kundërshtare, mbi të gjitha Reali kishte shënuar një gol në fushën e Leipzigut, i dha komoditetin ta përballonte. Po, një fitore të pamerituar i bie në fushën. E kemi thënë dhe një barazim në Madrid tregon që Reali ka probleme, nuk është se tani Reali Madridit shquhet për këto përballjet në thonjza të dobta me ekipe në letër më të dobta se vetë skuadra madrilene. Por kur vjen puna tek përballjet e mëdha, ndryshon fytyrë. Madje e ka treguar vitet e fundit që mund të luajnë ekipet e tjera edhe 180 minuta, le të themi në pressing edhe ta shtyjnë ekipin e Realit drejt portës së saj, por nga ana tjetër kur vjen fundi i lojës, aty duket që Reali ka shumë më shumë potencial edhe shumë më shumë eksperiencë për të përballuar këtë ndeshje dhe për të fituar qoftë edhe me 5 minuta lojë. Kështu që Reali mbetet Reali, është. E kuptoj, edhe Ancelotti nuk ishte shumë i kënaqur me performancën e ekipit të tij. Ancelotti nuk ishte i kënaqur. Po jo, se mund të mos të dalë goli, po bën një lojë të mirë, ai s'ishte i kënaqur as me lojën. Pikrisht, ata thaan që luajtëm keq, po nuk e shikoj si situatë shqetësuese. Duhet dini një gjë që shqetësuese tani, po derisa ai është kualifikuar, nuk ka pse të jetë shqetësuese, por problemi është që kur shikon nivelin në lojë. Kupton, ideja është sepse u mbyll, tham, kjo tani fillon Champions League për ekipet e mëdha, kështu që nuk është as pak shqetësuese. Leipzig e dim të gjithë që aq e kishte kapacitetin, me gjithë dëshirën e madhe dhe mbështetjen që ka pasur sigurisht nga tifozëria, qoftë në transfer, qoftë në shtëpi, besoj aq ishte maksimumi i kësaj skuadre. Episode për të diskutuar ka pafund, që nga goli që e tha sakt Ledo i anulluar, i shesh kontë me të drejtë, por edhe kartoni i Vinicius Junior ditën e djeshme që nuk është ndëshkuar me të kuq, e nxorën gjitha mediat që ishte një gabim i gjyqtarit. Gabim apo favorizim ndaj Realit, këtë nuk mund ta kuptojmë, por që e dinim që Reali nuk do të eliminoj, kjo ishte e sigurt. Leipzig vuan shumë nga protagonizmi. Po shikoj, gjithë lojtarët, gjithë donin të bënin gol, gjithë edhe në një moment kur nisi loja që Šeško shkonte përballë portierit e priste i vetëm në anën tjetër
njëri prej shokëve të skuadrës, pozicioni ishte i parregull, po prap nuk e pasoi dhe humbi. Edhe shumë raste të tjera, Openda ka shpërdoruar pafund, Šeško, Olmo, besoj ishte fatura e duhur që i takoi një skuadre jo serioze, një skuadre që nuk është për të luajtur Champions, pavarësisht tash dëshirës dhe mbështetjes, është një ekip që nuk është për këtë kompeticion, është të shkojë të luajë në Conference League dhe aq të jetë i kënaqur. Jo, un jam kundër kësaj që thotë Enrico, sidomos me paraqitjen që ka bërë Leipzigu në 180 minuta në të dyja ndeshjet, për mua ka qenë goxha pozitive. Marr këtu parasysh faktin që po luan kundër një ekipi si Real Madridit, që para se të luante, të gjithë edhe ne tek parashikimet që bëm, dje jepnim me bindje një fitore Realit me shumë gola madje. Ndërkohë që fusha e Blair tregoi komplet kundërtën. Tregoi që Leipzigu shanset i kishte, por le të themi pamaturia e tyre apo mungesa e eksperiencës ndikoi deri diku në marrjen e maksimumit të asaj që dhan fushën e Blair, kështu që po ta shikosh të dyja ndeshjet Reali nuk është se kishte ndonjë diferencë shumë të madhe me Leipzigun. Pra diferencën e bëri një gol Ibrahim Diaz në ndeshjen e parë, edhe më pas ndeshja e dytë po thuaj se u luajt në kushtet barabarta për të dyja skuadrat. Leipzigu madje dia për mendimin tim, unë po tregojmë më së drejtë, unë nuk e ndoqa plotësisht ndeshjen ditën e djeshme, por më aq sa pash nga highlights-et që kishin dalë, Leipzig kishte pasur rastet e veta për ta çuar këtë ndeshje apo për t'i dhënë një shans vetes sportor për të kualifikuar. Mënyra se si skuadra paraqitet të jep idenë Ledio që nuk edhe Itali edhe dhe 7 meshi radhazi, ti ishe të gjithë lojtarët e Realit, të di vetëm portierin Lunin, prapë nuk jam bërë. Jam dakord me një pjesë të asaj që thua, por nuk jam dakord me faktin që thua që Leipzig është një ekip i cili është për Conference League, ndërkohë që Leipzig është ai ekip i cili po vë në vështirësi një ndër pretendentët kryesorë të këtij kompetencioni. Kundërshtarët nuk janë të njëjtë. Ndeshjen tjetër mund t'i bjerë City dhe Reali mund të fitojë apo Bayern apo tjetri. Pra, nuk janë të njëjtë ndeshje. Vetëm për të parë ajo pjesë, po madje që ka treguar kundër Leipzigut. Pavarësisht se ç'mendon ti, Guardiola ja kishte disi frikën një përballje me Bayernin. Jo, pse çfarë kanë thënë unë? Kanë thënë që unë që s'bën Bayerni, ke thënë. Jo, shiko. Që është cop cop. Ideja është ajo. Guardiola është një trajner që i jep mjaft mirë skuadrën, kështu që kur Guardiola e pohon apo e pranon që Bayern është një ndër pretendentët, besoj të gjithë bëjmë dakord me këtë gjë. Pas ka ndryshuar mendim sot, pas ka ardhur me mendim tjetër. Jo, ideja është e tillë që po të shikosh Bayernin në kampionat, e kemi thënë që deri diku është i dorëzuar apo pranon atë fat që ka, që Leverkusen do të jetë kampione 10 pikë para, megjithëse asgjë nuk them se asgjë nuk është mbyllur, por në Champions skuadra do të provoj fatin e saj, duke qenë se edhe ajo përplasja thuajse ka marr fund mes trajnerit dhe futbollistëve, dal nga dal po kthehet i gjithë formacioni i parë i plot. Është një skuadër që duhet pasur në vëmendje dhe duhet patur frikë. Tani të mos e cilësojmë, vërtet ka probleme, por nuk është e thënë që kjo skuadër përderisa ka probleme në menaxhim do të ketë patjetër probleme në fushë në vazhdimsi. Kjo që nuk janë e njëjta gjë, mund të ndikohet, por jo që të dështoj ndeshje pas ndeshje, sepse unë thash, dhe ndaj Lazios nuk luajti mirë Bayernin. Bayerni pati raste të cilat u krijua nga një Thomas Müller, që për mua ishte njeriu i ndeshjes pavarësisht se u zgjodhi Harry Kane. Dhe ndërkohë, me Lazio me një Ciro Immobile që dal nga dal po tregon shenja plakje.